Specialistë, opinionistë, gazetarë, i thoni pse fut këtë, pse s'fut këtë. Pse merr këtë në kombëtare, po merr një tjetër, dhe më kërkoi të bënim një intervistë. Tha, të lutem, bëj vetëm një pyetje, kush e vendos formacionin? Normale, i bëra pyetjet dhe e di si m'u përgjigj. Do i bëj një kërkesë FIFA-s, tha, që futbolli ta luajë me 22 veta. 11 i caktoj unë, tha, 11 i caktojnë opinionistë, gazetarë, specialistë, e shumë bukur, shumë bukur. Pra, 11 lojtarët i ka caktuar trajneri në këndvështrimin tim pasaj, duke dhënë një opinion të përgjithshëm, unë them që ky ishte formacioni më i mirë që mund të luante. Kam dëgjuar mbrëm, o zot i madh, se prandaj më kap nganjëherë dhe ajo euforia ose më tepër mëria nga brenda. Kam dëgjuar broçkulla që nuk e di më se ku duan të shkojnë, specialistë, të cilët këmbgulin pse futi këtë, s'futi këtë. Ky s'duhet të luante, ky duhet të luante, ky duhet të bënte këtë, këtë ndërrim e të gjitha gjërat e tjera. Gjë të fundit, të cilën e ka në dorë trajneri dhe pikë mbaroi. Qofse rezultatet nuk janë ato që priten, atëherë ka një organ i cili është Federata Shqiptare e Futbollit, e cila vendos të vazhdojë me A ka një çështje, a ka një çështje Ernest Muçi në kombëtare? Jo. Pse nuk ka çështje Muçi? Pjera themu pse nuk ka çështje Muçi në kombëtare. E para, Muçi vjen nga një dëmtim shumë i gjatë. Për rreth 2 muaj ka qenë jashtë fushave të futbollit. Do kujtoj vetëm një thënie të drejtorit teknik të skuadrës së Beshiktashit, ku luan Muçi, i cili thonte është një djalë i ndrojtur, i cili dhe kjo ndrojtje që ka është shumë emotiv brenda vetes, po e pengon të shfaqi më të mirën e tij. Është shumë i ri, akoma 22-3 vjeç, është tipi dhe karakteri i tij i cili është pak i mbyllur dhe duhet dhe ka nevojë të shpërthej. Mua s'më duket edhe aq i mbyllur. Po, ja t'i jap një kundërargument unë po, Lodrës. Ja ka të gjithë. Skerdi se Skerdi, të gjithë argumentet që kam thënë unë m'i ke kaluar në kundër argumenta. Po jo, më në, po jo, më në parim e kam, nuk është se kam, domethënë, ti e di shumë mirë që jo, jo. përpos respektit edhe të gjitha gjërave të tjera është po. parimore është, nuk është se është Trajneri ka dhe fiksime në mendjen e tij. Aty është fiksuar që e merr Po mirë, më dakord. Cili është kundër? Edhe Sarri ka fiksime Hysaj, një shyqyr Zoti që Sarri shkoi prapë te Lazio dhe Hysaj do jetë po prapë në formacion. Edhe ne na bëhet qefi për këtë. Atëherë, po bindjen time. Trajneri është edhe me ka dhe fiksime, dhe kjo ndodh në gjithë trajnerët e botës. Patjetër. Është çështje menaxhimi e gjithë. Ai më tepër Muçin e merr nga presioni që i bën media, po unë po e marr, do tashmë nuk janë më presioni. 18 siç kanë qenë dikur. Po jo na presioni më burse ka kualitet, është lojtar që vlen 15 milionë euro. Po nuk e prodhon as ndeshje miqësore. Po është. Atëre, atëre po the për dëmtimin. Të lutem, the për dëmtimin. Po, po mbas, okay, ndeshjen me Anglinë nuk e aktivizoi. Po ndeshjen me Andorrën, nuk ishte nevojë ose nuk ishte mundësi për Muçin 15-20 minuta në atë ndeshje, ishte si ndeshje miqësore. Atë atëherë nuk ishte i dëmtuar, që po thua ti, madje kishte bërë gol me Beşiktaşin. O Skerdi, atë që them unë ti thua dua të kundërshtoj. Unë këtë po them pra. Jo, më po t'jap kundër argument më valla. Që të të them që dhe ai duhet dhe ai ne nuk po bëjmë trajnerin o burr këtu. Ne s'po bëjmë trajnerin. Ne po bëjmë po japim mendim konstruktiv. Argumenti jot, po prit pra se unë them që në ndeshjet të caktuara, Muçi mund të luhet për t'i dalë ajo ndrojtje frikë që ka, Mbase edhe një pjesë loje, po se ka lidhur shumë mirë nuk ka luajtur. Ti thua të japi kundër po, argument. Po mirë, më një sekond. Atëherë nuk është edhe kjo nuk është absolute o burr ajo shprehja që ti ose ajo çka të cilës ti i referohesh për drejtorin teknik të Beshiktashit. Sepse ai është një lojtar që ka një vlerë të caktuar, ka disa kërkesa të caktuara, është një lojtar, një element për mendimin tim. Një element mjaft i mirë dhe mjaft i vlefshëm si për ekipin atje ku luan, sepse nuk e blevën kot 10 milionë euro, që është një vlerë, më thuaj një lojtar shqiptar që është blerë përveç Kumbullës, edhe për ekipin kombëtar. Mendoj që duhet të ketë, unë s'po bëj trajnerin se s'mund ta bëj dot dhe të dua, se vetëm të jem pastaj absurd në mendim edhe në trup. Por problemi është që ky lojtar për mendimin tim vlen dhe është një lojtar që ka kuotat, ka një kuotë të caktuar transferimi, luan në një klub shumë të mirë, ka bërë gjëra shumë të mira te klubi vet ku ka luajtur përpos këtij dëmtimit që ju i referoheni një muaj, gjysmë, dy muaj. Dhe është një lojtar që unë mendoj që është i vlefshëm për ekipin kombëtar dhe këtë e thonë dhe specialistët e mirëfilltë futbollit, nuk e themi vetëm ne gazetarët. Mendoj që duhet ta ketë shansin që të që të që të shfaqet. Këtë Uvil, për ty mendimi yt? E i pranoj të dy alternativat. Do të pra, edhe edhe formacionin, po, edhe formacionin. I pranoj të dy, a formacioni unë gjykoj që tjetër gjë formacion. Pas 90 minutave unë gjykoj që më mirë se ky formacion, nuk se jo, absolutisht jo. Për faktin sepse morëm morëm dhe një rezultat shumë shumë të pranueshëm. Pra, mund të kishte alternativa nëse do të kishim s'do funksiononte kjo. Unë nuk gjej një moment që skuadra mos ketë Po pra, pyetja ime është, a kishte ndonjë repart që nuk Jo, unë gjykoj, unë gjykoj në mënyrë perfekte ka funksionu të gjithë repartet. Kështu që edhe kjo jo mund mund të qëndrojnë, por unë kam parimin që i besoj trajnerit. Mos harrojmë 10 minuta, 10 minuta mund jo, që jo, nuk ishte. E, e, di sa e lehtë është, sa e lehtë, shiko. E di sa e lehtë është po. që të themi shiko 10 minuta këtu, 10 minuta jo, jo, këtu. Diçka më mirë. Ka. ka një problem me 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 Po nuk i referojmë pra po skenave, ka, i referojmë zyrtarëve. Ka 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 një ka janë janë situatat kohët e vitet e fundit kanë ndryshuar raportet trajner kombëtare sepse nuk ka më grumbullime që ti ta kesh dispozicion 3 javë, një muaj siç kanë qenë dikur. Në 2 javë është një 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 moment që askush dhe dy ndeshje. Dhe dy ndeshje trajnerët vijnë nga vijnë nga periudha kampionati, vijnë nga inter, interesa të tjera pra nëpër klubet ku luajnë, nuk është më ajo siç ka qenë dikur. Kështu që këto e kondicionojnë një farë mënyre trajnerët, marrjen e lojtarëve, gjendjen e lojtarëve, shumë e shumë arsye. Aq më tepër me ekipin tonë ku nëse Serbia kishte 7 lojtarë që dihen, ecuria janë protagonistë nga ne kemi probleme me këto, dikush luan, dikush nuk luan, Hasani në në, në Korenë e largët për të treguar pra. Dhe aq më shumë se e njeh trajneri në 10 ditë gjendjen e lojtarëve askush nga ne nuk mundet. Ta thash po kush ishte ai trajner? Ma merr dhe trajneri italian se sa të vështirë do e kishte për gjetur formacionin për të kundër Serbisë, flas në raport dhe bëj një krahasim. Po ti siç bëhet me Italinë? Po. Italia ja hoqën trajnerin më. Ja hoqën, nuk gjejnë dot lojtar, pse more këtë këtë. Llogarit me ne që jemi të kushtëzuar nga 1100 arsye dhe nxori një një formacion jashtëzakonisht mirë. Ai Julian Shehu. Si u duk? Më pëlqeu një farë mënyre. Pra, gjetje janë janë Ishte më mirë se sa Ramadani? Pra, pas mund bëj dot krahasime. Pse? S'bëj dot krahasime sepse është e vështirë. Unë i referohem e, e paraqitjes, lo, lojës. Ishte lojtari më i mirë fushë Julian Shehu. Si ishte? Lojtari më i mirë fushë për kombëtaren tonë. Pra, pra, lojtari më i mirë fushë? E, e thot ta, po. pra, ky është me not, notat sipas notave statistikës ka qenë lojtari i tretë më i mirë. I pari Hysaj, që ka rilindur, që është e vërtetë. Pra, i dyti Strakosha dhe i treti i dhe i treti Pra që për të qenë i sinqert, për të qenë i sinqert, ka bërë super ndeshje. Është për të qenë i sinqert, është shumë lojtar i mirë, është është e vërtetë është lojtar i jashtëzakonshëm. Kisha dyshim pak ke ke ky mbrojtësi Hysaj, sepse nuk ka qenë lojtar titullar. Vin, po si ka mundësi, ç'ishte kjo ndeshje? Vin, vin, hajde je, pra si, vin, si, si vin, dhe kjo ka qenë ndeshja më e mirë e karrierës Hysaj, për mendimin tim. Sepse po. ta përsëris e përsëris një mijë herë, unë ti tani kushdo qoftë, ti ishe ti trajner, do të kishe dyshime për të aktivizuar se ato kanë lojtarë të shpejtë, fizikisht mirë dhe që ky ishte një ndër lojtarët, pra se mund të kesh eksperiencën, po në raport me kundërshtarin, Hysaj tregoi që pra, është pra, lojtar atëherë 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 me shumë nuk është eksperiencë se gabohet, gabojnë jo tre, jo Silvinjo, po gabojnë trajnerët niveleve shumë të larta në përzgjedhje sepse kushtëzohen, kondicionohen dhe nga këto. Ka një pretendim që Daku duhet të ishte më herët. Është uh, unë mendoj unë po, kësaj i, i domethënë kësaj alternative i besoj më duke parë duke po të kishim një po them speci, një një trajner futbolli të mirëfillt, ai do ta shpjegonte edhe më saktë, por për mendimin tim, ë ë Daku do ishte më i vlefshëm sipas meje për shkak të gjatësisë që kanë mbrojtësat e mbrojtësat e Serbisë. Në vend të kujt thotë? Ë në vend të Manajt pra. E do të thotë Manaj nuk nuk Manaj luan me shpinë. Dhe të gjithë e dimë që luan me shpinë apo jo? Po ka gjendje të mirë, formë të mirë. Po mirë, po, ore, ka qenë 3 3 ka qenë 3, unë nuk po them është lojtar i keq, super lojtar Manaj. Kështu që e vështirë. Është lojtar shumë i fortë, shumë i mirë. Po Daku i dha frymëmarrje tjetër ekipit, apo s'jemi dakord? Po, sepse po, futet po futet. Po mirë, dakord, po ishte nga fillimi. Sepse Daku ka shtatlartësi. Është Daku ta themi, është provuar Daku nga fillimi dhe nuk se ka, se ka themi. Çdo ndeshje, shiko, profesor Nergega, unë e kam edhe mik, edhe edhe më pëlqen në disa gjëra që disa formula që ka. Dhe një ndër kur pinim ndonjëherë kafe më thonte, një ndër një ndër gjërat është që çdo ndeshje ka frag, ka është fragmenti vet, është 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 e veçantë pra. Në çdo ndeshje një lojtar jep ka diçka, është është unike një ndeshje. Nuk është se Landi është gazetar vetëm vetëm politik. Ja, e bën shumë bukur edhe sportive. E kemi bërë edhe botërorin e 2018, perfekt e kemi bërë. Për mua, për të tjerë nuk e di. Por këtë desha të them që çdo çdo gjë është unike në gjë në në pra në në, në vetvete. Dhe ai mund të dalë një Hysaj ne e kemi sharë, nuk kemi lënë gjë pa i thënë. Si është lojtar formacioni. Si është lojtar formacioni ka 9 muaj që s'luante te. Çfarë çfarë ndodhi me Hysaj? Si mundsi? Hysaj është është lojtar i zgjuar një dhe eksperienca e ka bërë që të jetë në këto nivele. Po eksperienca e ka bërë që të jetë në këto nivele. E hoqën nga Lazio, çuan në ekip dytë, e hoqën fare. Në ekip dytë nuk nuk ishte fare, nuk la, nuk ekzistonte te Lazio Hysaj. Dhe pastaj ç'ndodhi? Dhe pastaj në një moment e thirrën në një ndeshje kupe para 3 muajve, 3 3 muaj aq ka. Po. Ndeshje kupe s'po më kujtohet fiks, bëri një performancë shumë të mirë, ai tha që Hysaj bravo i qoftë për unë e kam lënë jashtë për ta larguar. Kjo ishte në mënyrë të fortë apo jo Zajmi? Tash me Sarrin do jetë prapë. Po, po me Sarrin këtu do jemi bast publik. Me Sarrin do të formacion prapë, sepse Hysaj është në thonjza biri i Sarrit. Ka qenë te Empoli, te Empoli e ka nxjerrë Sarri, e ka promovuar, e mori te Napoli, e mori Sarri, te Lazio e mori Sarri edhe kështu me radhë. Jam shumë dakord. E kemi Lundrën në Dhe te Lazio prapë, po. Në linjë. Po jam, po këtu jam. Edhe mos mos lëviz kur jemi në bisedë ore se Po jo, unë dëgjoj, po vetëm lëviza që mos dëgjoj rënia e derës. Se ra dera, se kam Se po binte dera. Tani, këtë je dakord, je dakord me këto të formacionit që tha Skerdi? Patjetër që jam plotësisht dakord. Unë e thashë edhe më përpara që Julian Shehu dhe Hysaj ishin lojtarët më të mirë në fushë dhe ajo që më bëri përshtypje, ashtu sikurse thanë dhe parafolësit, ishte performanca e shkëlqyer që ka nxjerrë Hysaj. Po për ty ka një shpjegim se Skerdi tha është përvoja tha. Patjetër që është përvojë, nuk është më ai lojtari i cili është i ri dhe kërkon të bëjë gjëra që ishte po pra, ishte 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 është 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 nivel lojtari është është nivel i lartë, nuk është një lojtar mediokër. Tani ë Lundra kam diçka të tillë. Më thuaj për këtë Julian Shehun. Çfarë çfarë është? Çfarë përfaqëson? Julian Shehu. Julian Shehu ka qenë 16 vjeç tek Tirana, 17 vjeç, presidenti i Tiranës Refik Halili e përzuri tha nuk bën si futbollist. Wow, çfarë thua? Po, po, e vërtetë. Po, po ja ta them unë, nuk më pëlqen dhe Josa, trajneri i Skënderbeut në atë kohë, po? këmbguli për ta marrë tek skuadra e Skënderbeut, por e mori Laçi. Korça ishte ekip shumë i mirë dhe donte lojtarë të gatshëm. Mireli këmbguli dhe nuk e mori dot. Pastaj shkoi tek Laçi, dhe shpërtheu në Poloni, por që në Shqipëri ai kishte Dhe në Poloni tani ka shpërthyer sepse pa, më fal Lundra, para po, në dy po, ekipet që ka qenë. Jo, jo, padyshim që po është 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 Me kë luan në Poloni? Julian është lojtar i shkëlqyer. Me kë luan në Poloni? Luante, më kujtohet pak se nuk më. Widzew duhet. Me Lodzin. Po dhe si e besoi ë Lundra si e si i besoi Silvinjo ndeshjen e parë me Serbinë shkatërrues tani ndeshja e dytë pas Andorrës. Luajti dhe me Andorrën. Pas Andorrës, luajti me Andorrën. Mirë, okay, ndeshja e dytë po po me thënë drejtën ti me Serbinë Po sepse vuri një formacion pavarësisht se në dukje dukej sulmues, Formacioni ishte deri diku edhe shumë mbrojtës. Pra, luante me Asllani, i cili është shkatërrues, luan digën përpara mbrojtjes që ia la Julian Shehut, e nxori pak më përpara Asllanin, me Asllanin me me Ajel dhe nxori pak më përpara Qazim Laçin. Po. Pra ishte një formacion i cili kishte mbyllur të gjitha shtigjet e skuadrës serbe. Prandaj luajti mirë edhe Hysaj, sepse nga mesi i fushës e mbrapa, kombëtarja veproi në bllok. Ndërkohë që kishte mangësi për sa i përket sulmit. Mbase unë jam dakord deri diku me atë që thuhet, sepse në ato 20 minuta që luajti justifikoi veten, mund dhe duhet të ishte hyrë më shpejt Daku. Duhet të kishte hyrë më shpejt. Po sepse Manajn e bllokuan nuk kishte Tani një një pyetje kam dhe pastaj për tre. Ë forma e Brojës dhe sidomos në fund kur e nxori trajneri, ai shprehu pakënaqësi. Në fakt ai po fikej dalngadalë dhe unë nuk e di po si mund t'i thoshe trajnerit pse më nxore. Jo, mua gjelet më ndërroshi tha. Broja. Po pse kështu i jo, tha? Broja. Kështu i tha fjalë për fjalë? Broja është futbollist Landi, Broja është futbollist i shkëlqyer. Rrallë ka pas ekipi ynë kombëtar një futbollist me cilësi dhe me të dhëna si Broja. Broja ka një fatkeqësi që është vetëm 22 vjeç dhe është dëmtuar në periudha shumë të gjata kohore. Pra tek Chelsea pothuajse nuk ka luajtur fare. U ble nga Evertoni pothuajse nuk ka luajtur po, fare. Po. Pati një sezon të shkëlqyer mos gaboj. Me Viteshën. Fare me, me Southamptonin. Me Southamptonin dhe me Viteshën para Southamptonit. Po, edhe mirë po më pas. Por mos harroni vetëm një fakt tjetër. Ë kush e ka parë dhe kush e mban mend? dyshe Broja Muçi me ekipin U21 të Shqipërisë do ngelet i mrekulluar nga mënyra se si të dy bashkë merreshin vesh, me sy mbyllur dini ku është njëri tjetri, me sy mbyllur gjeni njëri tjetrin dhe formoni një dyshe fantastike. Mbase, mbase, ë.